edhe 65 ditë, 21 orë, 43 minuta, 55 sekunda. Pra ndaj kjojnë këta, pra ndaj kjojnë. Ndjelur, qytetarët shqiptarë të vuajnë nga i njëjti stres. Edhe 65 ditë e 21 minuta, 5 sekunda kanë ikur, qytetarët shqiptarë që pëtojnë nga hiret e Sali Berisha. Edhe shkoni për Lesh edhe ju. Sot, në çdo vend të botës, në çdo... Qa dhamës? Qa dha? Shkoni për Lesh edhe ju.